Stina e nxehtë e verës, e cila ka mbërritur tashmë ndër të tjera, kërkon edhe angazhimin maksimal të të gjitha instancave për mbrojtjen e pyjeve nga zjarret, qofshin këto të qëllimshme ose jo. Për këtë arsye, nënkryetari i bashkisë së Durrësit Sami Gjergji ka zhvilluar një takim ku të pranishëm ishin të gjithë drejtuesit e njësive administrative të bashkisë, përfshirë edhe përfaqësues të drejtorisë rajonale të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit. Si përfaqet pyjore kanë kaluar tashmë në administrimin e njësive vendore, duke bërë që edhe përgjegjësitë dhe detyrat e këtyre të fundit të shtohen ndjeshëm. Në këtë takim, vëmendja është përqendruar tek bashkëpunimi i ngushtë që duhet të kenë të gjithë komponentët me njëri tjetrin për mirë menaxhimin e situatave, si edhe ndëshkimi i rrept me të cilin do të haset çdo individ i cili shkakton zjarrvënie të qëllimshme. Çdo informacion që do merret do të ndiqet dhe do bëhet kallëzim penal në organet e policisë dhe të prokurorisë. Nuk do të ketë asnjë lloj lëshimi. Sepse dëmi është jashtëzakonisht i madh. Dhe duke qenë se Durrësi, se themi 8000 hektar, por ka qendra të banuara shumë afër. Unë marr vetëm një shembull. Gjirin e Lalzit. Janë mira e mira pushues. Është një fond i cili është barut, janë pisha. Pra është shumë delikat. Dhe përqendrimi i vëmendjes sigurisht është për të gjithë territorin, por duhet përqendrohet në disa pika që janë shumë delikate, shumë të rëndësishme. Zona Ishmit pothuajse është e gjitha. Janë fshatrat që janë brenda pyjeve. Përgjatë këtij takimi u parashtrua edhe kërkesa për vendosjen e vrojtuesve të zjarreve të paktën në zonat më të rrezikuara, siç janë Gjiri i Lalzit, Ishmi e të tjerë. Vitet e kaluara, pavarësisht masave të marra, zjarret kanë dëmtuar sipërfaqe të konsiderueshme me pyje, veçanërisht në Ishëm.